Lirim Mehmetaj, të përshëndes përzemërsisht, je i guximshëm dhe ti nuk tutesh me i zbulu gjanat çka janë të vërteta. Edhe i thu drejt, prandaj edhe të përshëndes. Kisha me të porosit edhe për një gjë shumë interesante për familjen e Albinit, nanën e Albinit sidomos. U lumto, vlla, sepse kam shkresa, kam njerëz rrethinës të Pejës që thonë që nana e tina e ka pas të burgin axhë. A është e vërtet? Po kam qef me ditë edhe kanë qef me ditë edhe opinioni. Nëse vërtet kjo është e sakt, ju e dini kush u ka burgia, ka shit burgia, dhe më thonë, Gjermanie, që o konaj ka vaqe, që o koni burgia në atë kohë, kohën e Jugosllavisë, edhe shumica shkrujnë në adresë time, pasi që jam tash edhe si ftyrë publike dhe s'kam guxu nashta mi publiku ata, thonë, shumica thonë që nona Albinit e ka pas axhë. A është e vërtet? A s'është e vërtet? E zbulon Lirim Mehmetaj. A shumë më rëndësi me ditë prejardhjen e çdo njeriu që ka pushtet, e sidomos këtina që e ka marrë Kosovën sikur me kon pronë e tij. Prandaj unë përshëndes Lirim dhe hulumtoj e këtë gjë se është shumë interesante dhe nëse e zbulon, nëse del e sakt, kisha pas qef me më falenderu për mes debatit televiziv që unë të kom porosit për këtë gjë. Respekt.